back in boy. Qa pas keni qeni u shko dronët do me thonë. Nuk se më lale. Ke marrë vesh më lale që pas keni qeni. Nuk ka fluturim të Boeingut që mos takojmë tre shkodran. Po tani janë të arritur, kapitan, çfarë do të them me shkëta? Po të tëra i bën dhe personazhi i radhës, sepse ka lindur në Shkodër. Gjithatë pas ka kështu, ku diun, Atlase pas ka jetën, sepse pas ka lindur në Shkodër, e ëma është vlonjate, dhe shkrimtarja Kleopatra Dokle, ndërkohë që Jati është aktor regjizori Zehrudin Dokle. Okej. Ky jetë në Shkodër. Jati është në Shkodër. Me siguri. Nëse ka lindur. Megjithatë, ose kanë qenë në turne? Do thuash ti çlidhje ka Shkodra me edhe mundet ë. Çlidhje ka Shkodra me Bullgarinë. Ja ka lidhje këtu që Larti ka shkuar në Bullgari për të studiuar aty. Çfarë ka studiuar do thonë? Çfarë ka studiuar? Në Teatrin Kombëtar të Bullgarisë, Ivan Vazovin, që ju përmendë pak më parë, ka studiuar aty edhe tashmë është një aktor internacional me plot 25 tituj në filma bullgar dhe internacional dhe paska bashkëpunuar dhe me Salma Hayek, Adrian Brody, Jonathan Rhys Meyers, Gerard Butler, etë tjerë, etë tjerë. Kush janë këto etë tjerët? E ku i ke fotot, ja, e ku i ke fotot. Leto të tjerët, po të them. Lart, përshëndetje. Mirë më gjësi. Si fjetët. Mirë, si fjetët tja. Po, aq mirë sa ty, që na ke dalë me kratë shkurtra, nuk kemi fjetët. Kjo është e qartë. Erdi, po vjen pranvera këtu pak filloi të rregullohet koha dhe ka i shpejt më, po s'ka hyrë shkurtja akoma, po pra ju vika pranvera që në nar. Çfarë pas keni qenë kështu? Po këtu ka një moment kështu midisi që fillon të ngrihet temperatura nga shkurti, pastaj nga marsi bëhet prap keq, por vin plakat pastaj. Lart. Ne mos i kesh harruar plakat e Tiranës. Sa kohë bëj që sa kohë bëj jeton në Bullgari? Ka marrë këtu 10 vjeç. Aha, okay. Ah, okay. Pra nuk është se ke. Okay, se 10 vjet sidoqoftë janë edhe mjaftueshëm 10 vjet. Është për të përftuar një pjesë të kulturës, për të përftuar dhe gjuhën që është shumë e rëndësishme në profesionin e aktorit. Jo, po them për 10 vjeçarin që ka jetuar në Shqipëri, se duhet të dija mbi diferencat mbi të dyja kulturave, që besoj nuk ka qenë vështirë për ty për të asimiluar në kulturën bullgare kur ke ardhur 10 vjeç apo jo. Jo. Normalisht kishte një moment tranzicioni që do të të adaptohen në këtë rast, kam pasur pak më mirë të njëjtën me një shkencë. Limon të integrohen në pak. Vetëm lart, do i lvizësh pa kufjet, sa kam vështirë se na vjen pak i mbytur zëri. Tash je mirë. Ah, do erdhe prap. Mfalni, është nga mjekra. Ja, pra. Është se sket bono bursa dhe me kontrata me gjëra nuk lëviz dot njeriu as mjekër, as flok, as gjë. Si do e përshkruaje ti rrugëtimin tënd në të gjitha akademinë e arteve të Bullgarisë, në shkollën e teatrit? Sidomos në Akademinë e Arteve është një moment, një nga momentet më të bukura të jetës, sepse pavarësisht se vetë sistemi është shumë i rrept në aspektin që ne ishim 7 ditë të javës në akademi, nga 12 deri në 16 orë brenda. Wow. Me prova, me shumë gjëra, domethënë shumë mësime të ndryshme, por u kriju një farë jetë shumë interesante dhe shumë intenzive dhe talëshim me kolegët që një ditë në akademi është e barabart një 7 ditë jashtë. Pa dyshim, është edhe intensa dhe... Ose si një kështu si quhet, ushtri me dëshirë. Disiplina, pra, disiplina është ajo që... A me ndonëti se kjo ka qënë i vetëmi faktorë ndikues në karrierën të ndë tashmë internacionale? Absolutisht jo. Normal është aspekti personal dhe vullneti dhe se sa ti e donë atë që donë dhe donë të arishë dhe se sa punë dhe përkushtim jetë, pa tjetër. Në tha kapiteni... Dashurine... Po? Se unë me zi po presë tani, po prisa që ti mbaronit ju këto që të pyes tani. Selma Hayek. Si, po. Kur, pse dhe çfarë? E po, una kisha një vit sa po kisha mbaruar Akademinë e Arteve dhe u filmu këtu një film shumë i bukur internacional që bëhesh fjalë për revolucionin në Irak, do të thënë të regjimit të kohës, do të thënë nga demokracia në këtë lloj diktature, në viteve 80 dhe
Tu erdhen edhe Salma Hayek dhe Adrian Brody, domethënë ishin në të njëjtin projekt dhe ishte një eksperiencë fantastike, fantastike. Faktikisht kam një histori shumë simpatike, që se ne po punonim, kishim filluar me punu bashkë edhe një 2-3 ditë se unë tash isha pak, domethënë sapo kisha marruar akademinë, tash doja të tregoja veten në mënyrën më më të mirë të mundshme. Po, edhe domethënë me dëshirën e madhe i shallo zot, domethënë futem një far kontakti me këto njerëz. Sepse normal, ato janë shumë profesionalista, domethënë rrin të përqendruar në rolin e shumë radhë, domethënë shkojnë, pushojnë në ato karavana shumë radhë. Edhe një nga ditët e para, unë faktikisht ditën e parë kisha vetëm një fjalë për të thënë. Me Salma Hayek. Edhe fjala ishte yalla, që në arabisht është hajde. Hajde. Dhe po e bëni më thënë shumë kështu si takes, si thua. Po, shumë dubla. Shumë dubla po. Edhe me çdo dubël dëshira ime me ato një rrik. Ishte një fjalë. Edhe një moment, domethënë, u futa kaq shumë brenda në situatën edhe fillova të sillem kaq keq me të, saqë kur mbaroi një nga dublat, domethënë qetësisë, kur mbaronin dublat, gjithë qetësia dhe gjithë shikojnë Salma Hayek, domethënë ato thotë ndonjë gjë, ato ju kushtojnë një farë vëmendje, domethënë shumë përqendruar. Edhe ajo erdhi kështu me gjithë qejf, domethënë erdhi jashtë meja dhe më thotë I like it very much how you treat me like a whore. Edhe aty gallat, domethënë gjithë në tokë. Kështu që isha akë, unë thashë o zot, domethënë e pas kam prek një farë mënyre. Unë kam bërë përshtypje. Jo, ndoshta jo për më mirë, po e ke prekur. Unë kam bërë përshtypje se mund kaloj edhe aty te momentet ku ajo pushon edhe duke bërë ushtrime 1 2 3. Që t'i tregoje në biceps në gjë. Unë po përgatite. Ja, më pastaj me ditët që vinin, domethënë që punonin bashkë, u rrit interesi dhe fillum të kontaktojmë dhe të bëjmë muhabet. Ishte shumë eksperiencë e bukur. Mm-hmm. Unë sapo kisha dalë me një llaf edhe direkt njihem me njerëz të tillë. Por shohim lart që ke nuk është vetëm bashkëpunimi me Salma Hayek në CV-n tënd, ke edhe bashkëpunime të tjera dhe ke në total 28 tituj në filma dhe internacional. Ti mendon doja të dija se jemi kurioz sepse në fakt ne takojmë të njëjtin profesion. Për ditën në fakt edhe si është atmosfera ose si është situata, le të themi kështu, në lidhje me filmat internacional, me kinematografinë huaj në Bullgari, sepse Shqipëria në fakt ka një marrëdhënie të varfër deri diku për sa i përket futjes ftesës për të xhiruar filma këtu, bashkëpunimit me komunitetin internacional, gjë që Kosova, nëse do marrin për krahasim, po, e ka shumë herë më të zhvilluar. Absolutisht. E do doja të dija nga ky kundërshtrim edhe Bullgaria si është në këtë pikë. Ka një gjë të bukur në Bullgari sepse që shumë vite që në kohën e komunizmit që atëherë u kriju këtu një studio shumë i madh kinematografik Bojana që quhet. Dhe bile para shumë vitesh ka qenë shumë më i madh si vend dhe si studio, por me kohën, do të thonë me ardhen e demokracisë fillon të shtrydhet pak vendi, por pavarësisht këtu vijnë jashtë masë shumë filma dhe me kohën zhvillohet akoma më shumë sepse vetë, domethënë, vetë njerëzit që punojnë në kino studio që janë bullgar kanë tashmë shumë eksperiencë mave me filma shumë të ndryshëm dhe domethënë është bërë si një vend i mirë ku mund të vish dhe të filmosh edhe sidomos pak më lirë se për shembull themi në Angli ose në Amerikë ose në Vienë apo në vende të tjera qendrore, kështu që ju intereson. Domethënë sepse ka bukurinë, domethënë ka shumë, domethënë ka katër spinët, domethënë katër sezonet e vitit, domethënë që kjo krijon një farë, domethënë ka detin, ka malin, ka domethënë tërheq shumë në produksione të ndryshme. Mm-hmm. Dhe domethënë është një oportunitet edhe për ne si aktor, domethënë me filmu në projekte të ndryshme. Po në teatr, ke pasur mundësi të eksplorosh edhe të luash? Domethënë shumicën e kohës që në kohën kur mbarova Akademinë e Arteve, fillova të punoj për teatrin kombëtar në Sofje, mm-hmm. teatrin kombëtar të Bullgarisë dhe jam shumë i lumtur sepse kam pasur fatin të punoj me regjisorët më të mëdhej këtu që gjithashtu janë shumë të njohur dhe jashtë shtetit, sidomos në Rusi, në Peterburg, në vende të ndryshme. Dhe
por si nivel gjithashtu teatri këtu është shumë i avancuar sepse vetë shkolla dhe teknika e studimit është domethënë ka rrënjët e teatrit rus. Si teknik Stanislavski kështu më radh dhe domethënë kjo krijon një cilësi të lartë të aktorëve këtu që pas me kohë E kanë reputacionin bullgarët për një teatr. Për një teatr serioz. Të rëndër. Shumë serioz. Që të thyn. Ajo çfarë doja ta pyesa unë në fakt Leartin është a ka shqiptar të tjerë që e kanë mbaruar këtë akademinë e arteve ose kanë performuar në teatrin kombëtar të Bullgarisë? Jam vetëm unë për momentin. Sa krenari ndihesh për këtë tani? Por mundohem domethënë të krijoj një farë reputacioni si shqiptar, jo vetëm si bullgar. Komuniteti shqiptarëve tani dalim pak nga profesioni. Flasim për komunitetin e shqiptarëve. A ekziston një komunitet i tillë në Bullgari shqiptarësh që kanë emigruar, që kanë zgjedhur të jetojnë aty dhe vazhdojnë jetojnë? E nëse po, sa të integruar janë ata në shoqëri? Çfarë bëjnë njërën tjetrën? Lart rruga. Domethënë si komunitet, që ose themi si komunitet, nuk është një gjë, domethënë si organizatë, a kupton që mblidhen çdo të hënën e katërt të muajit. Domethënë jo në këtë kuptim, por shumë të rasteve vendi ku takohemi është për kur është festa e çlirimit, mblidhemi nëpër ambasadë, edhe një farë mënyrë kështu shikojmë gjithë njëri tjetrin kush është. E di që ka shumë studentë, domethënë është rrit sasia e studentëve që vijnë studiojnë këtu. Por më shumë si shoqata janë këto që krijon personale, domethënë një farë mënyrë e dini vetë, domethënë njerëzit gjenden në një farë mënyrë ose tjetër dhe domethënë kam goxham miq dhe shok shqiptar që majmë lidhje këtu me radhën dhe domethënë dëgjon për një atje në filan qytet, tjetër në filan qytet edhe e dëgjoni njëri tjetrin së qoftë. Po. Bukur. Mirë, lart. Një sekond ta pyesim, a vjen ndonjëherë në Shqipëri? Po. Edhe për të pyesur. A vjen ndonjëherë në Shqipëri? Për Sofin. Vi sepse Minimumi një herë në vit. Po për të punuar, ke menduar ndonjëherë për të bërë diçka në Shqipëri, qoftë një produksion në teatr apo në film? Të lutem edhe një herë kufjen. Am dëgjoni. Tani më mirë ndoshta. Ja, edhe një herë. Dëgjoni. Ha, fol. Çani prova. Çande çani u pasiron si qumshit? Okej, tani do të dëgjoj. Nuk i ka ato fjalë shpejta, o kapiten. I kanë në bullgarisht ato fjalë shpejta. Ne kemi një këtu. Është pak problem në mënyrën se ngjuan se si në cilën gjuhë mendon. Se un jam me 6 gjuhë. Ah, okay. Sa mirë. Ju zgjidhur. Jemi rregull, jemi rregull, jemi mirë. Kam shumë dëshirë për të punuar në Shqip. Kam pas vetëm mundësinë të bëj dy reklama në Shqipëri. Por asnjë produksion filmi apo teatri? Teatër jo. Kështu që nëse dikush i lidhur me teatrin ose me filmat ta shikon. Ja, po lobojm. Po të mbajmë në lista e qartë. Lart, dhe së fundi arrim edhe tek Sofia, sepse ne kishim zgjedhur të flisnim për kryeqytetin e Bullgarisë, për Sofien, si një vend shumë interesant, ku kryqëzohen disa kultura, ku kryqëzohet toleranca fetare, e ku ruhet më së miri kultura, historia dhe gjithçka tjetër. Ti si e shef jetën në qytetin e Sofjes, të pëlqen të jetosh aty, e cilat janë pikat kryesore dhe të veçanta dhe të tuat të preferuara të qytetit të Sofjes? Një farë mënyrë se duke jetuar këtu 20 vjet dhe duke ardhur si i vogël, siç u tha, kam pas fatin të përvetohem me njerëz shumë të mirë dhe shumë të rëndësishëm që janë sot e kësaj dite në jetën time si shoqëri, si miq kështu me radhë. Dhe duke punuar domethënë në sferën e artit kam njoft shumë aspekte të Sofis ose të Bullgarisë dhe është ka shumë pluse domethënë siç thashuna domethënë spinat janë shumë bukura
kultura është shumë e madhe, domethënë ekspozita, gjëra teatër, sidomos sepse vijnë edhe shumë gjëra nga jashtëti, vijnë të luajnë këtu e kështu me radhë. Jam absolutisht jam i adaptuar dhe në farë mënyrë jam mësu këtu me edhe me jetën, edhe me aspektin kulturor, miqësor e kështu me radhë, kështu që absolutisht ka shumë gjëra që ndodhin, domethënë duke qenë edhe në Bashkimin Evropian, çdo vit shtohen më shumë këto kolaboracionet me shtete të ndryshme. Dhe në një farë mënyrë kemi mundësinë edhe ne domethënë të eksplorojmë gjëra nga jashtëti kur vinë edhe kur. Ku shkon në Arti kur është pushim gjatë ditës në Sofia? Cilat janë lokacionet që ti do të vizitoje me dëshirë? Unë jam njëri, do të thënë që jam shumë i dashuruar me natyrën, kështu që çdo gjë që është lidhur me natyrën këtu jam shumë i kënaqur sepse ka shumë parqe, është shumë jeshillëk dhe gjithmonë kur mundem me biletë dimrit kur është ftoftë ose dal eci nëpër parqe sepse janë plot për rreth, por një nga më të bukurit është teatri para parku para Teatrit Nacional, që quhet Parku Nacional. Parku Nacional dhe më thënë aty mblidhemi shumë shpesh, do të thënë gjithmonë kur ecën atje shikon në një koleg, në një shok, do të thënë gjithë pak a shumë të sferës janë atje, kupton, edhe mblidhemi edhe gjithmonë do të thënë edhe sikur të mos merresh vesh me dikë si një komë, lavë shkon edhe i gjen atje. Edhe pinë një kafe se bën një muhabet të shumë. Ose kur nuk të ecën prova nga Teatri Kombëtar, del për plas derën gjithë nerva dhe bën një zgjidhje tek çan hallet aty me pemë njërin tjetrin. Sidomos atje. Mirë, Lart un shoqë në fakt të jetë duke përgatitur edhe për një film italian me produksion zviceran, ku më po shohim edhe rol kryesor, kështu që do të urojmë shumë suksese. Dy fjalë për të produksion. Është një skenar fantastik, ekipi është shumë i madh, shumë i mirë dhe kam shpresën se do bëhet diçka shumë e bukur dhe dëshira ime është edhe një ditë të krijoj mundësinë të vi edhe në Shqipëri të shihet. Është do flasësh italisht aty te ai filmi? Italisht, por shumë interesant sepse unë nuk isha akcent në italisht, ndatë atë më fanë është pak problem fa se s'ke akcent, që se mundesh të fuzesh një farë akcenti. Se, do më thonë, unë si njëri, si i viteve 90-a, në ato kohët kur nuk ishte akoma subtitra shqiptar në televizionin, do më thonë që shumica ishin italiane, atëherë mësova italisht, do më thonë, kur kam qenë fëmijë, edhe futa një farë akcenti, sepse do luj faktikisht, unë jam fëmijë italian, do më thonë i rritur nga italian, por i abandonuar dhe bashkjetoj me cigan rumun. Wow. Dhe një farë mënyre jam integruar me gjuhën e tyre. Dhe me thonë, mundem të flasë dhe rishtën perfekt, por refuzoj një farë mënyre të... Që të flasësh perfekt. Po futeni në Netflix o burë, që ta shohim dhe ne. Futeni në Netflix, që bëni kështu. Inshallah. Gjithë shka më varën nga se si të zhvillohet vetë produksionin. Pa dyshim nga produksionin, janë gjëra që nuk e kemi artistët ne në dorë. Mirë, Lart, ishte kënaqësi. Ne do të urojmë shumë suksese në gjithë shka që bën. Edhe urojmë që të vish ta bësh një produksion në Shqipëri, pse jo, sa po të hapen gjërat, a? Faleminderit shumë për vëmendjen. Gjithë mirë, ju falë. Faleminderit dhe sukses. Ne të falë gjithë shqiptarëve andej. Ciao. Gjithë mirë dhe miropafshim. Bukur fort. Po me kuzhinën se me artin e morëm vesh që kemi shumë. Do habiteni. Nuk di ç'na. Me art që kemi të mirë përfaqësuar ne shqiptarët në mes të Sofis, në mes të Bullgarisë. Yes. Me kuzhinën? Dëgjojmë këngën dhe do habitesh, po të them. Dakor.